Alba Store. Për të ndjekur të gjitha historitë, bëjeni kanalin subscribe. Përshëndetje. Desha të ju tregoj historinë e jetës time. Jetoj në Gjermani. I kam 23 vjet. Dhe jam kon e martume. Po tash nuk jam, se jam nda. Po du me shkru se shkam ka ndodh mu qëto vjet e fundit. Se shumë i kom rapi shman që si kom ngu prendrit. Ma shumë po një na keq. S'po di qysh me ja ba. Që me mujt me pas shpirtin e qetë. E mos me jetë më shumë. Së u bë tash, shumë vonë për mu. Nuk mujta me ja dhonë babës jam të mirën. Që e ka meritu si një baba. Unë gjatë jetës, kur s'kam pas kontakt me shqiptarë. Se ljarë isha prej krejtve. Jetojsha në Dortmund. Dhe në shkullën time nuk ish edhe aq shqiptar. Kështu që krejt shoqrin e kam pas ma gjep e t'huj tjerë. Nana me thëjke largajo prej tyne. Ama, zdesha qysh, edhe me kanë mu shëqëru. Masanej s'kesha me kanë. Me kalimin e kohës, unë u dashurova me një shok të shoqes time. Edhe ai u kanë ma gjë. Edhe atë, më tham prind, ja këtë ma gjypin, ja neve. Se prind i kam pas, shumë që i kanë dorë shqiptarë. Ama onë, hiqë si jam panë. Se jem kanë shumë më oprut me ta, e di çfarë kulture kanë. Pasaj janë edhe njerëz të mirë. Asi njerëz që bojnë hajgare. Edhe të dojnë. E jo, si shqiptarët. Në fillim o të du, kur të martohesh, ta bojnë tëmë. Tas janë ashtë të. Edhe nejse, e buna njetë mu martu me ta. Se thash zbuten prendrit e me. Edhe nuk ndodhe heq. Babi, para se me morë vesh për të dashurin tem, su konë qaqmi. Edhe s'shkoj shumë a iku. Nëna nuk me la, as ta vizitaj. Sepse me mua më thot, kje ke pru babajin në agjendje. Nuk kom dasht mu bo jeta që shto, i thash, ta bëll e ke prish krejt për një bur. Kap ta shkoj e ta me ta. Nejse, tash me veti, deri sa ti kalon kësaj, unë përshkoj të i dashurit. Ende isha me vajzni,
edhe shkova me jetu me ta. Ai pranaj, fillum bashkëtesën. Unë pëlqej që jeta shumë me ta. Erdh koha me kry atë punën. I kallzova që unë jam me vajznin. A ju gëzu shumë. Edhe pse, edhe nëse nuk i shakon, a i se ka pas menën atë. Ishim duke shikuar një film. Më pas, filluam të futemi. I hoqëm të gjitha unë zemë shumë, dhe erdi momente me hekë vajznin. Ai e ka shkopin shumë të madh e të mirë. Edhe e desha që këm kompleton mu. Ja nisi me milpi mollat, masanej zokun. Unë ati shkopin, ishte te për mirë. Erdi momente i futjes e shkopit. Ma afroj të zogo dhe po e lëveste nga dalë. Por a i nuk hynte, e shtynte nga pak nga pak. Unë bëhesha fort për të, ndërsaj e shtynte pak më shumë. Dheri sa filloj pak të hy. Nëzeha aqë shumë, sa i thasht të presim pak. A i më tha që nuk banë në këto momente, dhe më tha, bahu mi. Dhe shtypin me te për fuqi, ku shkopi i ti u gjendë brenda meja. E lëviste nga dalë, derisa mori pak një hapsir, për ta futur më lehtë. Unë isha ekstrem e nxehur, dhe nuk më pëlqente as pak, vetëm brisja. Por ai vazhdonte ashtu. Pasi u hap mirë, ai e hoqe, dhe ndaj të pushanin. Ishte shumë e lumtur që e bëra atë punën me të. Pasi pushuam për gjysmë më ore, filluam prap. Por ishte mbyllur atë shumë zogu em, sa nuk futej prap shkopi i ti. Mos i thash, prap e njajta gjë. A i më tha vetëm në fillem. Pastaj rregullohe. Dhe i besova, filluam prap duke u futur. A i më foste me nga dalë. Dej në një moment kur... Nëse dëshironi të vazhdoj kjo histori, bëjë një video like. Ndërsa, nëse nuk dani të vazhdoj kjo histori, atëherë bëjeni subscribe.